Motorët e ujit dhe mjetet të tjera lundruese që për fillimit të sezonit turistik nuk lejohen të dalin në det. Me urdhër të policisë kufitare në Durrës, këto mjete qëndrojnë të bllokuara derisa të pajiset me leje të lundrimit. Por zvarritjet në këtë proces kanë penalizuar çdo person që dëshiron të përdorë një skaf apo motor uji. Pronarët e këtyre mjeteve protestuan sërish, këtë radhë në Durrës. Ata kërkuan që të zhbllokohet sa më parë situata. Dhe drejtoria e kufirit po na pengon duke nxjerr nga ditë në ditë klauzola treja. Ne çdo gjë mundohemi ta bëjmë konform VKM-s 321. Ju keni bërë takime çdo ditë me ato. Çfarë ju kanë thënë realisht nga drejtoria kufirit? Drejtoria kufirit gjithmonë na sorrëllat, jo po prit presim urdhra nga lart, ja spostojnë hellin topin njëri tjetër, presim urdhra, sot nuk punohet me urdhra. Ka i kohë e urdhra, sot punohet me ligje. Ne kemi një ligj, për këtë kemi një VKM. Kemi bërë gjithë infrastrukturën teknike, si mas kushtetve teknike, kemi investuar shumë për këtë problem, kemi gjithë dokumentacionin e nevojshëm, dhe këtu është pengesa. Ndryshimi është të certifikata e lejes lundrimit, që është shtuar pika për patent. Kur gjithë rajonin e kërkojnë pushues elitar dhe kanë ardhë një shumë pushues nga vendet skandinave dhe kërkojnë të sporte ujore, ose edhe pushuesit tanë që janë brënda, na thuhet që ne mund të shoqërojmë ne ata për të bërë shëtitjen e det, por është pa mundur sepse ai është me bashortin, mund të jetë me fëmijët dhe nuk mund të kenë gjë të tillë. Kur të njëjtin shërbim, ai e merr në Kroaci, në Malzi, në Greqi, në gjithë vendet e rajonit e merr vetë. Nuk ka, domethënë, në gjithë rajonin mund të po të shikohet mjetet ujore që janë motorët e ujit, që janë me kod të caktuar të shkurtër, për 15 minuta apo 20 minuta, nuk kërkohet patent. Jemi të pezullum. Këtë gjosë po marim vesh këtë vitë se qa për bëhet dhe vjetë patëm i problem për 15 ditë që u blokum gabimisht, mi fe që ne s'kishim asiloj faj, por dhe këtë vitë e njëta gjopë po vazhdonë. Vetëm probleme, po kemi frikë me investu më në këtë vend. Një tjetër problem pas gjithi është përcaktimi vëndëve të lundrimit në licensat e reja, pavarësi se ato tashmo janë saktësuar nga njësitë vendore. Juristët shpjegojnë se ku qëndron ngërçi që po mban të blokuara këto biznese. Në certifikatën e re të vitit 2018, në pikën 3 është shkelur kjo pikë duke thënë mjeti lundrues do të përdoret vetëm nga shtetas që kanë mbushur moshën mbi 18 vjeç dhe të ketë lejë drejtimi. Të jemi realistë, nuk mund të ketë një pushues me lejë drejtimi me vete kur merr një mjet lundrues. Nga Durrësi deri në Kavaj operojnë 12 subjekte të tilla të licencuara për ushtrimin e aktivitetit me mjete motorike për sporte ujore. Mosdalja e tyre në det po ndikon edhe në financat e subjekteve.